Fëtë kur të filloj hatëmën e Kur'anit, për një fillestar të da të filloj nga sura Bekara, apo të filloj nga surët në Nasë? Prej sunetit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, renditja e Kur'anit që ka zbritur nga shpalla e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është të fillohet Kur'ani prej te Fatiha, pastaj te Bekare, pastaj te Ali Ibran Nisam, edhe me radhë derisa të arritë te surjet e Nas, e nuk është prej sunetit që të fillohet prej mbrapa, por është prej të fillohet nga fillimi i surës së Kur'anit ashtu siç i ka zbritur dhe siç është rendit në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.